Pazare nuk bëjmë ne Krishnik. Pazare i bëni vetë ju. Do akuzoni tjerët që bëjnë pazare. Ne jemi këtu ti po desha hajde. Ti po desha hajde. Po desha hajde denonco, po pa të guxim denonco Bajra. Po pa të guxim denonco Plum Gjokën, se nuk është e lehtë të dalësh dhe të denoncosh çdo kriminal dhe bandit dhe hajdut në Shqipëri. Dhe është kurse është shumë e lehtë kur rrin nga atje dhe thua se bëjnë pazare këta. Hajde ti këtu dhe bëje ti punën. Jo të na akuzosh neve për pazare kur ne dalim çdo ditë përballë kësaj qeverie. Se nuk është ndershme dhe nuk ju shkon as juve si figur, as si analist. Pazaret i bëjnë ata që flasin dhe bërtasin këtu për pazare. Bo kemi pazare ne me gjyqje, me procese, me gjoba, me dënime, me protesta, me përballje. Pazaret i bëjmë ne, legët i merrni ju, pazaret që kanë tonat. Ku i gjeni ju këto skema? Se hoqët dorë nga revolucioni, Krevis. Nga kush kemi një që dorë, zotri? Ti zotri, as kemi hequr dorë, as kemi plan të heqim dorë. As kemi hequr dorë, as kemi plan të heqim dorë. Jemi çdo ditë atje dhe bëjmë denoncime nga më tegra. Por juve këtu doni të vini dhe vini dhe flisni që çfarë do bëni ju? Po pyetje veten, ti do bësh një gjë tjetër përveç se thua se kështu nuk bëhet, ashtu nuk bëhet. Se dikur ke pas merakun e kur ai po kandidon për kryeministër. Dikur ke pas merakun pa, jo po doli këtu çdo ditë, jo po doli këtu çdo ditë do mbash përgjegjësi për ato gjitua. A je ti personi? A je ti personi me që po flasim për ligj dhe drejtësi? Ku e keni revolucionin thotë? A je ti personi me që po flasim për ligj dhe për drejtësi? A je ti personi? Ku është revolucioni thotë Krishtin? A je ti personi që ke folur për ligj dhe për drejtësi? A ke ti probleme me këtë reformë zgjedhore? A ke ti probleme me këta notere, me këta gjykatës, që na trajton neve dhe na flet neve për pazare? A je ti? A je ti që ke probleme apo nuk je ti? Ku është revolucion? O Klevis, po ka firma ky zotria që më del mund këtu si pavarur. Si pavarur fare o zotri? Se këtë bëni, na nxirrni gjithë analistët e pavarur. Pavarur për juristët që janë opozitës, nuk duhet dilnin protestë, nuk duhet bëni protesta. Jo, jo, ku e ke revolucionin ai po bëhet pyetje, ai nuk po thotë mos dilni në protestë. Ai po thotë vetëm hajde bëni. Se nuk bën revolucionin, ku e keni thotë? Vjen, jo më rrin aty në studio nga nuk e di asë. Po nuk do të vim pushtet e ka lënë politikën. Kur të dojë të thotë politik do dalë dhe ai revolucion. A nuk e shefti që çdo ditë dalin qytetar aty për të denoncuar kriminalët më tegër, jo Çipri. Po nga Europa deri në Ekuador. Klevista nisë nuk i japim dot fund kësaj. Ai nuk ka ndërmend të. Po pse nuk e përshëndesni ju këtë? Pse nuk e përshëndesni aksionin e atyre qytetarëve? Të atyre demonstrimeve. A ke guxim ti të flasësh për Bajrat? Zero guxim ke ti. A ke guxim ti të flasësh për Plum Gjokën? Zero guxim ke ti. Ti edhe çdo njëri tjetër që na thotë nëse bëjmë pazar. As kemi bër pazar, as nuk bëjmë pazar në interesin kombëtar. Ti ke qenë aleancës ku që zinu ke thunë një fjalë për Vučićin dhe Edi Ramën, që na ka marrë tregun e bujqësisë, e ka marrë Serbia. Vjen të tregon më bëjë unë pazar për. Po, ta dëgjojmë se nuk ndërpritet pas e Kreshniku. I lëshove një lumë akuza Klevista, ti ta dëgjojmë Kreshniku. Asi akuzë të kam, e kam fakt, do ta bësh zotëri, hajde ti se të ndjek ty unë. Po jo të më thush mu jam në pazar. Nuk ka akuzë më të rëndë, më të rëndë, akuzë më të rëndë, më të shumtuar. Se mund t'i bësh atyre që luftojnë gjithë ditë, se sa ti thush që jeti i kapur dhe bëndi pazare. Dale ta dëgjojmë Kreshnikun se... Ajo është akuzë që bëri aji. Atër akuzat i kthej mrapë, që aji që merëm i vesh. Në ratë parë, unë deri më sot se kam përmend, kam kërkuar një llogari personale për Klevisin. Përkundrazi, sa herë kam debatuar me të, e kam konsideruar rolin e tij aktiv për që drejton protesta. Kur flasim parim, lutem shumë mos flasim në sulme personale për një arsye të thjeshtë. Unë kur kam qenë politik, kam ardhur çdo debat, kam ardhur çdo protestë dhe nuk jam trembur debateve edhe atyre personale. Për sa kohë kam heqë nga politika dorë, dhe kam një dekadë që si jam në politik, gjullëm shumë shkapse, parë të shumë se unë si jam asë kërëtarë në politikë. Ku edhe të reqen, kujtoa pak, ku edhe të reqen publike? Ku edhe të reqen publike nga politika? Të Arjan Çani, të këzone lirë. Të unë erdi. Dhe mua më mbushën sytë me lotë. Të lutem, Rita. Pse? Të mbushën sytë me lotë? Pse? O, Arjan. Se ishim tek për tek. Nga ikja e Kreshnikut? O, Kreshnik, një sekundë. Ishim tek për tek, në fakt, dhe mbaj mandat e. O, Arjan, po të lutem tani mos më ndërprit. Prit tani se po rrëfen një moment tani. Një sekundë, se momenti bukur për ty ishte ajo. Do të nxef, Kreshnik. Nuk e them.